Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koha Vizionit dhe të televizionit Arta. Sonte në emisionin PULS drejt për drejt këtu në studiot e Koha Vizionit do të flasim për sigurinë e ushqimit në Kosovë. Do të flasim edhe për problemin e fundit që ka ndodhur me mishin e prishur apo të ashtu quajtur mishin e Belgjikës, që po kemi jashtëzakonisht shqetësime nga qytetarët, por edhe nga deputetët e Parlamentit të Kosovës. Se për çfarë ushqimi futet në Kosovë apo edhe çka prodhohet në Kosovë, do të flasim sonte me njerëz më kompetent. Do të flasim me Komisionin Parlamentar për Bujqësi, Pylltari, e ka gjatë titullin, dhe Agjencinë e Kosovës, pra Agjencinë e Veterinës dhe Ushqimit. T'ju prezantoj sonte me mysafirët tanë. Deputetja Ganimete Musliu nga Partia Demokratike e Kosovës dhe antare e këtij komisioni. Mirëmbrëma deputete. Sali Saliu, që quhet grupi i deputetëve të pavarur, antar i komisionit. Mirëmbrëma zotëris. Enver Hoti nga Nisma dhe nga pra është antar i komisionit për Bujqësi. Po, zotë Enver? Po, mirëmbrëma. Faleminderit. Dhe Valdet Xhenosi nga Agjencia e Veterinës dhe Ushqimit. Mirëmbrëma, kryeshef. Mirëmbrëma, zoti. Po filloj me juve, deputete, se keni bërë zhurmë kohë të fundit shumë për ushqim në parlament dhe me të drejtë keni fillu të thonë, ma në fund edhe ju deputet keni nisë të folni pak për gjëra pak më për toke. Na tregoni se si është situata, deputete. Faleminderit shumë për ftesën edhe mundësinë që na keni dhënë marrë me diskutu sot. Nëse thojmë zhurëm, në mënyrën ma të heshtur e kam nisë këtë iniciativë, sa që dhe kolegu im nuk e ka kuptu fare që kemi marrë iniciativë të tillë dhe gati ka qenë me duplifiku. Ja, është kjo për një emision, po, edhe pse nuk është emisioni për me bo shaka. Po, faktikisht, pasojat e përqendrimit të madh të politikës në Kosovë në 3 temat mëdhaja janë këto që stashmove që kanë marrë dhejnë dhe janë bërë shumë publike. Nashta është një ogur i mirë në thojza, po thamë, kë skandali me mishin e prishur, që ne përfundimisht ta kthejmë vëmendjen tek gjërat të cilat e preokupojnë qytetarin e Republikës Kosovës dhe që ne si deputet është dashur dhe duhet në vazhdimsi të trajtojmë Kuvendin e Republikës Kosovës dhe të merremi me to. Unë kam thënë vazhdimsi që temat e mëdha për Kosovën janë duke konsumuar të gjithë energjinë politike në vend dhe thjesht po shkojnë shumë gjëra mrapsht të cilat nuk vrehen fare as nga opinioni, as nga politika. Thjesht unë me të pa alarmin për mishin e prishur, me njëherë kam diskutuar në grupin parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, konkretisht edhe me shefin e grupit zotri Memri Krasnisi dhe njerëz të cilët ne bashkërëndojmë politika tona, dhe gjithashtu pa hezituar kam kontaktuar edhe kryeshefin që sante është me neve zotri Gjinovcin dhe kam ngritë shqetësimin tim direkt edhe personalisht e kemi diskutu si çështje dhe kam paralajmëruar se unë do të marrë një iniciativë për të ngritur një debat parlamentar, për të thirrur një debat parlamentar sa i përket kësaj çështje. Kur pritni me bë debatin? Ka qenë preokupim i imi personal, po edhe i grupit parlamentar. Për fund, kur e keni debatin që do ta bëni, se kam edhe shumë pyetje për juve tash. Po, patjetër, veç se unë besoj që tema është shumë e rëndësishme dhe neve duhet na lejohet të flasim dhe mos shkojmë duke lupi pong, sepse nuk është me interes për publikun që ne të gutemi në këtë temë. Mi jep 3 minuta do të flas. Po kam edhe shumë pyetje për juve. Po shumë pyetje, por ne nuk do të marrim pyetjet pa u përgjigj në secilin prej atyre. Po veç me zgjatëm, kisha pas dëshirë të keni konsiderat duke pas parasysh rëndësinë e temës të cilën e trajtojmë sot. Sepse nuk jemi në një debat politik, po jemi në një debat i cili ka të bëjë direkt me jetën e qytetarit Republikës Kosovës. Iniciativën e kam marrë me 14 mars. Kam mbledhur nënshkrimen dhe kam protokolluar nënshkrimen në Kuvendin e Republikës Kosovës. Prap, temat e mëdha siç ishte demarkacioni e kanë shtyr për një periudhë dhe unë po shpresoj shumë që në mbledhjen e parë që do ta mban kryesia e Kuvendit Republikës Kosovës këtë temë do ta sjell në parlament. Unë nuk mund të tham sot ose nesër, nuk mund të tham premten që do të kemi seancë, por thjesht konsideroj që kryesia e Kuvendit do ta trajtojë me seriozitetin më të madh, sepse janë nënshkrues përfaqësues të gjitha partive politike që janë të koalicionin këtë rast. Do të thotë nuk është vetëm Partia Demokratike, kemi nënshkrues të kësaj iniciative edhe nga Aleanca për Armërinë e Kosovës, edhe nga Nisma dhe kështu me radhë. Kështu që po shpresoj shumë që në seancën e parë që do të bëhet do trajtohet kjo temë dhe ne do të kemi mundësinë që të debatojmë. Faleminderit. Kryeshef, para se me kalu me 2 deputetët profesionistët e fushës, po më interesojnë disa gjëra.
është alarmu nivel vendi, por edhe në parlament dëgjuam deputetën, ishte edhe në media, që do të bëhet edhe debat, por do ta kemi edhe këtu një debat tash, po më intereson mishi i Belgjikës, i kam disa pika për të. Agencioni i ushqimeve duhet që secilin import ta pajisë me certifikat pas kontrollit të kualitetit. Po më intereson diçka. Dogana e Kosovës kontrollon produktet e mishit në kuadër të tarifimit dhe vlerësimit të sakt, kurse për cilësinë e importeve të ushqimit merren jo. Para se të fillesh doganimi, malla ushqimore duhet të inspektohen, paraqiten certifikatat për secilin import ushqimor. Është kështu? Kryeshef. Certifikat që e lëshoni ju AUV, do të thotë Agjencia e Ushqimit, pra hallka e parë jeni ju. Pasi të lëshohet, kjo certifikat konfirmon se produkti është i konsumuar, atëherë fillon doganimi. Çfarë kontrolle aplikohet para se lëshohet kjo certifikat dhe sa kilogram janë azhësuar dhe sa kilogram i kemi hongër misht fresht, kryeshef? Okej. Besoj ti kam bërë disa pika me rënd. Okej, faleminderit shumë. Është bërë shumë mirë që është thirrë edhe ky diskutim televiziv, edhe për të sqaruar edhe opinionin e gjerë publik edhe konsumatorën gjithmonë duke patur parasysh edhe ditëve të fundit çështja e cila është ngritur sa i përket mishit nga Belgjika. Vetëm dua të bëj një kronologji se sa i përket mishit nga Belgjika paraprakisht para se të hyjë te procedurat tjera. Ka qenë Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ajo i cila ka alarmuar Agjencinë Federale për Sigurinë e Ushqimit në Belgjik. Ka qenë gushti shtatori vitit 2016 rasti i parë dhe ka qenë shtatori vitit 2017 rasti i dytë. Kur flasim për rastin e parë, për sqarim edhe të opinionit, ka qenë mish i prodhuar në vitin 2004, çka do të thotë ka qenë 10/2004, tetor 2004, dhe kanë qenë kryesisht pikërisht inspektori i agjencisë ai i cili ka hasur gjatë procesit të kontrollit atë që edhe juve përmendet më herët. Kështu që pika e parë që është kryer momenti kontrolli në këtë rast, momentin edhe kur ka hasur në produkt, është alarmuar qendra në Prishtinë, është njoftuar qendra në Prishtinë dhe menjëherë janë informuar autoritetet belge. Lidhur me rastin, autoritetet belge kanë dërguar dhe zyrtaren e vet në Prishtinë, me cilin edhe kemi kontaktuar, kemi diskutuar për 2 ditë të cilat edhe ka qëndruar këtu, është vërtetuar gjendja faktike, do të thotë për sasinë e mishit të cila ka qenë në ngarkesë dhe në fund neve sasitë e mishit e kemi azhasuar. Dhe komunikimi i fundit i cili ka qenë në mars të vitit 2018, do të thotë me 5 mars të këtij viti, që bëhet fjalë për ngarkesën e dytë të asur në vitin 2017, prapë kemi njoftuar edhe autoritetet belge dhe ajo sasi e mishit është azhasuar. Në brendi ka pas edhe mish me afat edhe pa afat, mirë po tërë sasia e tij si e tillë është azhasuar. Nga komunikimi i fundit me autoritetet belge ka qenë që informacionin të cilin neve kemi dërguar nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë është rikonfirmuar që informacioni ka qenë i saktë dhe është gjetur, do të thotë, momenti kur është bërë edhe basisja tek kompania produse në këtë rast, bashkëpunim me Policinë Federale dhe Prokurorin Publik të Shtetit Belg, është vërtetuar sasia e njëjtë apo është gjetur prapë edhe produkti i njëjtë tek autoritetet belge. Mirë po parashtyt të sekretit hetimor nuk janë dhënë më shumë informacione. Pse po hen deputet, po futet mish në Kosovë, ju jeni një lloj hetuese, ju jeni antar të komisionit, hetues në sensin publik dhe të parlamentit. Po futet prapë mish ku ne qytetarët e Kosovës, edhe ju, se dhe ju një qytetarë, po e konsumojnë. Ku është problemi? A keni bona i kontrol? Agencioni i Ushqimit dhe Veterinës është kompetent që çdo import, sidomos që ka të bëjë me produkte ushqimore dhe bujqësore, me bën kontrollin e mirëfillt. I kanë këta 3 lloj inspektorësh, inspektor sanitar, fitosanitar, edhe një inspektor tjetër që rrin veterinar, Edhe këta janë të obliguar çdo produkt ushqimor që hyn në Kosovë me kontrollu a është i shëndetshëm nga aspekti i sigurisë ushqimore, por edhe për nga cilësia, a i përmbahet dhe atyre kriterëve që i kanë të deklaruar në etiketa që vendosen në produkt. Tash jena më veç e dim që në bazë sipas informacioneve që i morëm nëpër media se u zundom një sasi e mishit të importuar nga Belgjika. Kjo pak shqetësuese për shkak se paramenoni prej Belgjikës e kanë kuptuar që në Kosovë s'ka rregull, s'funksionon ligji dhe është një poligon i hapur ku njerëzit mund shesin gjithçka. Produktet të cilat nuk shiten në shtetet e tyre, trajonit por edhe më gjerë, mund t'i çojnë në Kosovë për shkak sepse nuk funksionojnë organet e shtetit. Sa i përket nivelit të rëndësisë, konsideroj se
Agjencioni i Ushqimit dhe Veterinës është një ndër agjencionet më të rëndësishme, për arsye se madje është më e rëndësishme se AKI-ja, për shkak se ka të bëjë direkt me shëndetin publik. Këtu preket çdo fëmijë, mandej edhe i çdo politikani, sepse nëse në shtëpi han ka me hangër një pizë në qytet ose ka me hangër një hamburger në rrugë diku tjetër. Prandaj unë nuk e di veç mënyrë të pavetëdijshme jem të i bë dëm, jem të dëmtuar shëndetin publik, sepse nuk janë ka i kryen detyrat. Pse si kryen detyrat këta? Kë mund të na spjegoj, por na kena qenë si komision parlamentare kena vizituar dhe thotë se numri i vogël i stafit. Mirë, po ky duhet me bën kërkesa te kryeministria edhe me rrit stafin. Është interesant, Agjencioni i Ushqimit domthon shquhet me skandale. Dorën zemër prej se që njohmi se Agjencioni i Ushqimit vazhdimisht ka pas probleme me smundjen gungore, probleme me grurin për ushqim të kafshëve, me fidanet për mjedra, me qumshtin me pluhur, me produktet me vaj palme. Ka qenë tenderi për objektin karantinë, mishi, aditivet, vezet, mjalti, misri me atë smundjen që kanë që me efekte kancerogjene. Këtë këto janë kanë në mandatin e juaj, ju jeni prej vitit 2010, po mbe fason që shadimoni tashti 2 mandate që 8 vjet qeverisni dhe kryeministria nuk merret me këshyr, me kërku ma tepër përgjegjësi nga ky individ sepse krejt shkojnë mbi ton kokën tina sepse ky është kryeshefi i Agjencisë të Ushqimit. Dhe ky s'di se po ja del me këto gjëra që i ndodhin këtij populli domethënë qytetarëve të Kosovës, me këto probleme që i ka ndodhur këtij agjencioni dhe ende që duket që vërtet jem të marrë me tema të moja siç tha kolegja. Që besa edhe tema koti shpesh. Po, edhe tema koti. Sa për informacione mund të them se këto 2 kompani, këta i kanë zënë diku 20 ton mish nga Belgjika që i kanë asgjësu. Çka është? Këto janë nga dogana që i ka marrë vetëm këto 2 kjo kompani, domethënë Veviba që kanë fut gjatë këtij viti, domethënë 62.000 kg mish kanë futur në Kosovë. Kamerat të fokusojnë çka është? Kto faktikisht e keni sakt se sa kilogram mish kanë hyrë vetëm nga një kompani. Ndërka që nevojat në Kosovë nga importi i përgjithshëm ne i kena 40 milion kilogram mish në vetë Kosova shpenzon. Këtë janë këto import. A bën tasha kamera që to që e përmend. Po që urna. Këto i kena domon kilogram 62. Ky është mishi i prishur. Po ky nga kjo kompani e Belgjikës që ka hyrë në Kosovë. Sa ton janë aty? Janë dikun 62.000 kilogram mish. Që janë hi, domethënë. Veç ta ndëgjojmë kryeshefin, po, m'fal, kryeshef. Të pyesëm edhe zotin Hoti pak para se të kalojmë, shkruani ju të gjitha këto kritika që i kanë deputetët për punën e avokut. Zoti Hoti, mirë që komisioni juaj është aktiv për një temë e cila është shumë e rëndësishme se këto temat siç u përmendën deri më sot në Parlamentin e Kosovës politike që kanë qenë, edhe pse as kjo nuk është bashkë pa politike, po kjo me rrezik për shëndetin publik. Si e shihni ju gjithë këtë problem me ushqim? Çfarë ushqimi e shihni edhe ju që konsumojmë, zoti Hoti? Faleminderit, përshëndetje për ju dhe për teleshikuesit tuaj. Fillimisht duhet të ndaj 2 gjëra në këtë rast. Temat politike të cilat e kanë përcjell vendin dhe funksionimi i institucioneve me përgjegjësi ekzekutive në fushat caktuara të rëndësishme janë 2 gjëra të kundërta. Për temat politike merret dikush tjetër. Kanë adresa 2 tema. Janë institucionet qendrore, janë njerëzit bartës të procesit. Për gjithçka politike zoti. Jo vetëm pak, jo të dallojmë. Shiko, nuk duhet të fshihemi pas politikës dhe pas ngjarjeve politike të cilat e kanë përgjithësi, po ti ikim ato. Po ne të morëm rëndësinë dhe temat që i kemi. Pra këto duhet ta veçojmë dhe mendoj që edhe debati në kuvend është i mirë të debatohet, por ne e dimë sa rezoluta, sa debati, sa interpellanca është bërë në kuvend dhe ka shku krejt në atë farë formën si ka shku dhe pa kur farë përgjësie më ne s'ka pas pasojën, që kështu që këtë temë, këtë rast, kisha dashur me diskutu lidhur me gjendjen në për cilën po kalon vendi, gjendjen në për të cilën po kalon institucionet përkatëse, përgjegjësitë dhe detyrat që është dashur të i kryjnë dhe apo i kryjnë ta njerëz me kryjnë, ku po rrezikojmë. Edhe jo, fillimisht dua të spostoj temën debatin që mund të jetë në kuvend, mbështes iniciativën e zonjës deputete, por ai debat mund të ketë, por nuk duhet të jetë temë këtu, sikur që nuk duhet të jenë temat politike që qofshin ato bisedime. Temat të studiet të përkatësit e hotë janë. Jo, mirë, në rregull janë, por nuk janë pengesa për të. Nuk janë pengesa për të. Jo, nuk janë pengesa për të. Shiko. Unë mendoj dhe jam i bindur të drejtosh në agjencion, në institucion si që është Agjencia për Ushqim dhe Veterinë, është detyrë fisnike.
Po, është detyrë fisnike për mu, sepse këtë bëjsh me jetën e njerëzve, me jetën e qytetarëve të vendit, prandaj unë e llogariti si kategori e sigurisë për shëndetin dhe për vendin. Por po atë sa është fisnike, është edhe përgjegjësi, edhe detyrim. Po si po udhëheqet dhe si po zhvillohen situatat në vend. Po. Jashtëzakonisht do të themi dopt. Me pasoja për të ardhmen e vendit dhe në për ato që po kalojnë qytetarët. I përmeni disa argumente, mos mi përsërit deputeti. Të gjitha këto ngjarje që kanë ndodhur, të situata që kanë ndodhur, jo vetëm në aspektin e shëndetësisë, por edhe në fushën e farmacisë, shëndetësisë, edhe në fushën e produkteve tjera të cilat hyn në Kosovë, kontrolli i cilësisë. Nuk është vetëm ushqimi, kontrolli i cilësisë. Këto futen edhe mjek të cilët nuk i njohim me funën barnat e këtij. Fatkeqësisht kontrolli i cilësisë në vendin tonë është në çdo nivel. Që do të thotë qytetarët e vendit tonë, ne si konsumatorë, çfarë do fushët qofshin, qoftë fushës të ushqimit, qoftë fushës së shëndetësisë, qoftë fushës së ndërtimit të licencimit, të gjendjes së cilësisë derivateve, gjithçka që neve na hyn mbrana, na hyn me rrezikshmëri të lartë. Prandaj gjendja është alarmante. Por ku qëndrojnë institucionet? Institucionet këtë rast janë pasive. Madje do të themi që edhe jauna morale e udhëhesve tyne nuk po mungon. Nuk kemi ende asnjë përgjegjësi s'paku individuale morale të ofron dikush një ndërheqje. Të qëndrosh në kryet një institucionit edhe ndodhin këto gjëra. Qoftë ajo që i paraqiti deputeti, ma ne kemi pa jetën në Kosovë ka qenë edhe një inspektim që është bën kohë të fundit një prodhuesit të mishit, dikon prej Zren kujtoj nëse s'gaboj, kemi pa një të merr aty. Në të gjendje, në të prodhuesit, në të fabrikë që kultivojnë. Pra të gjitha këto elemente neve na bojnë me ardhën një përfundim dhe një konkludim që qytetarët jemi të rrezikuar dhe institucionet përkatëse nuk janë aktiv, nuk janë në kryet e detyrës dhe mendoj që qeveria duhet të intervenojë shumë shpejt, kryeministrin këtë rast edhe ministrat, sigurisht duhet kërkojnë përgjegjësi prej kryeshefit në radhë parë, prej Ministrisë Bujqësisë dhe prej të gjitha struktura ekzekutive që janë funksionale. Faleminderit zoti Hoti. Prap do t'ju pyes, por duhet të jemi korrekt t'ja japim përgjigjet zoti. Vetëm para se m'ia dhon fjalën, unë kam vetëm një fjali që do ndërlidhet me dy kolegët e mi nëse ka mundësi lutem, sepse fillimisht ju kur ja drejtuat fjalën deputetit nderuar Sali Saliu tha që jeni komision hetues, nuk kam qef me keq kuptuar. Jo, qytetari mundet me na keq kuptuar se na nuk jemi hetues dhe mund të vi komplet faj i krejt këtij skandali mbi komisionin. Dimë nëse dim çfarë no zotri, po qytetari të ndëgjoj sikur që të ndëgjova dhe unë që thatë komision hetues. Po, vetëm ju realisht një farforme monitorues. Jo, ne jemi komision, të më thonë, parlamentar, që banë mbikëqyrjen ose kontrollin demokratik të këtij institucioni. Edhe këta ju përgjigjen juve në raporte. Po, deshta këta ministrisë në fakt. Jo, edhe kanë të drejtë, keni të drejtë të merrni në. Dhe si komision ne sapo jemi konstituu e kemi vizitu agencionin edhe kemi... Dhe kote keni të drejt të kërkoni... Kjo është, vetëm kjo ka sqarim për opinionin, jo për neve në tavolinë. E dyta, vetëm edhe një fjalit shkurtër për zotrin Hoti, që për debatin, për shoh që është pak skeptik që do të prodhoj diçka, unë konsideroj që si deputet, me që ankesa kryesore është që nuk ka staf, nuk ka inspektor sa duhet, nuk ka buxhet sa duhet, dhe unë konsideroj se gjitha këto elemente kalojnë përmes parlamentit, dhe është parlamenti ai i cili e vendos për buxhetin, ai i cili faktikisht i bën ligjet me cilat punojnë këtu, dhe unë konsideroj që parlamenti është vendi duhur për të diskutuar këto gjëra. Nuk guxoj të pranoj si deputete ta zhvlerësoj rolin e parlamentit në këtë rast. Thjesht çdo rezolutë që del, çdo rezolutë. Jo vetëm dhe këto se nuk mundesh me thonë janë rezoluta të kota, sepse çdo rezolutë që del për parlamentit është obligim për qeverinë. Dhe sa na jemi këmbgulës me mbikëqyrja është tjetër. Faleminderit, zotë kryeshef, pat kishte kritika për mos kontrollin e ushqimit, për i përmendi zoti Sali Saliu, deputeti që pra përmendit shifra ku futet dhe po ashtu po e shohim në media çdo ditë për ushqim jo cilësor, pra me afate skadum. Po cila përgjigjja juve për deputetet dhe për audiencën? Faleminderit, atëherë shqetësimet e cilën paraqiten deputetet, vetëm dua të përmendi që Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë në radhë parë ka 71 inspektor, flas për 3 nivele.
nga 70 inspektorët, ata të cilët kujdesen për produktet me origjinë shtazore, 14 janë veterinarë të cilët punojnë në kufi, dhe 10 janë në nivelin qendror që përgjigjen apo monitorojnë prodhimin e brendshëm apo produktet e brendshme. Kur kemi parasysh edhe numrin e kafshëve në Kosovë, ku aktualisht kemi 280.000 krerë gjedhe, 27.000 krerë dhe kemi 35.000 dera dhe 190.000 krerë dele. Kemi 156 ferma apo pulari, 1.3 milion pula, do më thënë ko pula. Këtë rast, vetë e mendoni atë kapacitetin kontrollu se cili realizohet do të thotë në nivel kombëtar. Mirë po, mbi gjitha janë 100 praktika veterinare të licencura, kund nga të 67 janë të kontraktura të cilat kujdesin edhe për shëndetin e kafshëve në teren. Kur flasim për sigurinë e ushqimit, siguria e ushqimit nuk janë vetëm produktet ushqimore të cilat ofrohen tek konsumatorët dhe qytetarët e vendit, është edhe shëndetja dhe mirëqenia e kafshëve. E përmendni si shqetësim smundja kungore të lkurës. Smundja kungore e lkurës në Kosovë është menaxhuar me sukses. E kuptoj ngordhët të cilat kanë ndodhur, mirë por nuk ka qenë që kanë ndodhur vetëm në Kosovë. Çka do të thotë prej 1586 krerëve të ngordhura në vitin 2016, në vitin 2017 kemi nivelin 0 të ngordhëve. Çka do të thotë se janë marrë masat me kohë, është realizuar kompenzimi tyre në masën 85%, dhe mbi të gjitha është realizuar procesi vaksinimit të gjitha fermat e vendit, për gjitha kafshët e vendit dhe për të gjitha gjedhët. Flas për vitin 2018, do të thotë jemi para kohë të përgatitur gjithmonë fal bashkëpunimit dhe grantet e dhënë nga ana e Komisionit Evropian në Bruksel, furnizimi me vaksina. Mirë, por nuk duhet parë krejtëzi. Kemi pasur rastet në vdekjes e njerëzve në komunën e Malishevës nga ethet hemoragjike krimi Kongo. Për herë të parë, kur ka filluar aktivitetin Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë, këtë rast, trajtimin e kafshëve dhe repelimin e kafshëve në fermat e vendit, asnjë rast të vdekjeve në komunën e Malishevës apo komunat për rreth nuk ka, kështu që nuk duhet parë të razi. Se i përket analizave tjera të cilat realizohen, vetëm dua të përmendej që në laboratorin e ushqimit dhe veterinarisë janë 49 metoda të akredituara ku realizohen nimëri analiza sa i përket produkteve ushqimore. Tani mund ta imagjinoni, vetëm te laboratori i Shushtit janë 62.918 teste që realizohen për farmerët e vendit sa i përket cilësisë së lëndës së parë. Janë shërbime të gjitha të cilat kryen nga stafi i agjencisë dhe shërbime të cilat kryen falas në kuadër të kësaj dhe shënimet dhe informacionet të cilat dërgohen tek fermat e vendit dhe tek farmerët dërgohen në formë të SMS-ve dhe në formë elektronike, sistem të cili nuk e ka asnjë nga vendet e rajonit. Sa i përket vajit të palmës të cilin ju e përmendni. Për herë parë do të thotë vetë agjencioni. Tema është sot, u mendoj që është ushqimi edhe mishimi që ka pasur me hi, se këto janë që kanë ndodhur që 8 vite që ndej. Gjithë është ushqim, po gjitha rastet deputet, gjitha rastet janë bërë publike, gjitha rastet janë bërë mediatike. Asgjë nuk ka pas sekrete, asgjë nuk ka pas të fshehtë. Informacionet të cilat janë përcjellur përmes media pamore të shkruara dhe elektronike, nuk janë përcjellur nëpërmjet rrjeteve sociale apo përmes Facebookut apo Twitterit. Unë veç për një pyetje konkrete. Problemet të cilat janë. A mundesh me treguar sa ushqim ka hi në Kosovë që ju s'e keni kontrolluar? Ti ke zonë 20 tonë. Këtu kanë hi 40 milion kilogram mish në vet. Unë s'po them që ke të koni presht, por a bedeni që mungesë funksionit të institucionit tuaj? Mungesë funksionit të institucionit, është gabim që juve thonë. Çu kanë gjetur ata pi Belgjikës me ta promishin Kosovë. Mediat belge i dhonë mediat belge i dhonë mediat belge drejtohen në një fushë tjetër. Thot Kosova zbulon skandalin e mishin në Belgjik. Nga ajo që thuhet. Dhe gjitha ngarkesat i nështrohen kontrollet në mos se 100%. Ajo të cilën juve thoni. A mundesh me tregu ti mua çfarë mushit 1 euro 1 kilogram visht në tregun e Kosovës? Jo merresh pse on ka lirë që ky mesh. Në flas për çmimin, deputet. Jo për çmimet. Pse on që ky mesh ka lirë? Për produktet të cilat ofrojnë siguri, produktet të cilat janë të sigurt. E kam një pyetje pasi ju dy biseduat, zotë vetëm ta pyes diçka. Po përmend ky një shifër për 40 milion apo 30 milion, çka është ajo? 40 milion kilogram mesh vit, a bën një pyetje për juve zotë, sa asgjësohen brenda vitin Kosovë? Kështu. A bën vetëm ta pyes, sa mesh asgjësohen? Shifrat deputet, edhe i nderuam, shifrat të cilat janë bërë publike rreth asgjësimit, flas në vitin 2016 kanë qenë përmbi rreth 1.190.000 kg produkte ushqimore të cilat janë asgjësuar. Janë produkte të cilat janë kontrolluar nga ana e këtyre inspektorëve të cilët thonë se janë të
të pa përgjithshëm apo si të duhen qenë. Kështu që janë stafi agjencisë të cilët punojnë dhe janë të përkushtuar për me punu. Në të shohim se si me ndihmu, se si me mbështet, jo me i dekuraju. Në vitin 2017 janë 526.000 kg produkte ushqimore të cilat janë azjasu pikërisht nga ana e këtyre inspektorëve apo nga stafi të agjencisë. Se për këtë kontroll apo inspektimeve, në vitin 2017 janë 56.324 inspektime të cilat janë realizuar në nivel vendi. E di që ndoshta për juve nuk janë të rëndësishme, por dua të them që të gjitha këto produkte ushqimore të cilat janë azjasu nga ky stafi i agjencisë. Nga ajo që juve përmendën te hyrja produkteve ushqimore. Produktet ushqimore nështrohen, produktet ushqimore nështrohen në masë 100% kontrollet të detajuara. Ne do të arrujmë pak të jemi ma të ndojnë, po. Unë falenderoj kryeshefin që dha në formë telegrafike një funksionim edhe një angazhim që ka institucionit të cilin e drejtoj. Ky po, shiko, mendoj që për pas asaj do të morën përgjegjësitë. Ne tham, i përmendni qa nuk kupton për juve përgjithësia? Përgjithësi për neve u lidhë të ethet hemorragjike në Malishevë. Deri kur ka ndosë përkatja nga ajri, ne ju kemi nënshtru vdekje të sigurta, vetë pas viti. Fatkeqësisht, ajo është një temë krejtësisht tjetër. Ne kemi fakte, kryeshef, kemi fakte, duke filluar nga bornat e cilat ju i ofroni dhe inspektoni për farmer. Për farmer, të cilat nuk janë funksionale, janë me defekte, nuk kanë efekt. Jo vetëm që u shkaktojnë edhe nuk kanë efektin e duhur në aspektin e shërimit dhe destinimit që vipen, po i është bojnë edhe dome ekonomike farmerve. Kena pasigurit modhen e të gjithë fushën edhe në gjithë spektrin të cilin e ushtrojnë të profesionin e vetë edhe detyrën e vetë. Prandaj, ne po themi që duke filluar nga mos funksionimi i këtij agjencioni dhe mos funksionimi interinstitucional, shqetësoni unë nuk kam problem vetëm me kryeshefin edhe me agjencionin që drejnë në gjithë. Po ne kemi problem me gjithë strukturën e shtetit si vepron. Po veç kjo faj keq qeverive. Po sigurisht. Sepse nëse 20 vjet e kanë lënë një agjenci e cila nuk mund e marrë, po du me mbrojt tash këtë. Jo, nuk po e mbrojmë kërkonin, as nuk përsërim kërkonin. Dëgjoni, dogon atu na hyn gjithçka. Hyn formë formale që i nënshtrohet doganimit, hyn edhe në formë jo formale. Smundjen të cilën e përmeni Gungora ka ardhen si transportim e ilegalisht i kafshëve që kalojnë në territorin tonë pa i kush, në smutat, me smundje të ndryshme, rrezik permanent që është. Deri te çdo gjë që është duke ndodhur nuk ka asnjë koordinim mes institucioneve. Ne kemi kërkuar kur kemi qenë takim me kryeshefin, çka është duke ndodhur me juve si agjencion edhe me policinë kufitare. Cila është mosa mbrojtës, sepse këto janë pasoja për te, asaj që neve na rrezikojmë këtu. Janë pasoja për zhvillimin e vendit në aspektin ekonomik. Po sepse tash ka dalë zoni zi që po natyrisht. Prandaj ne rrezikojmë me ardhë investitor, po i rrezikojmë edhe prodhuesit e cilët ata farmerët, ata njerëz të cilët po kanë vullnet, mirëqosni punë janë të rrezikuar dhe janë të papranuar produktet e tyre. Prandaj ne po themi me të drejtë tha dhe deputeti Saliu që Kosova po shihet si një terren i hapur ku mund të plasohen ushqimet të cilat kanë mbetë stoqe ndoshta me decenit e tona dhe po pastrohen stoqet, pastrohen deponit atyre vendeve dhe po barten dhe po tregtohen. Kam një pyetje për deputete. Këtu e thatë ju që duhet të marrë përgjegjësinë e parlamentit pak sepse realisht jeni mirë me tema ndryshme. Kosova ka pas tema boll që po realisht për qytetarën e Kosovës rreziku më i madh dihet që është ushqimi. A mendoni ju që fajtor për lënien e avukut në këtë gjendje, sikur edhe shumë institucione tjera që merren inspektoriate, është pikërisht qeveria dhe parlamenti i Kosovës deri më sot? Faleminderit për pyetjen. Kisha pas qef shumë edhe në fillim të emisionit të thash, kisha pas qef këtë temë me trajtu me qetësi, që na me bart një mesazh direkt edhe te qytetarët e Republikës Kosovës. Sot ka marrë pikërisht flas për shqetësim pa dashur ta luaj pozitën ose opozitën këtë tavolinë, po dhe thjesht du të thom atë çka unë ndjej dhe çka mendoj që është e mirë për qytetarin e Republikës Kosovës. Nuk kisha pas qef me pa krejt zë gjendjen, sikur që nuk është krejt bardhë. Nuk e tham, po problemet që janë. Po unë po tham që unë s'kisha pas qef, nuk e thash që e tha dikush. Veç më lën ta përfundoj mendimin edhe pastaj e keni mundësinë që të bëni vërejtjet e juaja. Thjesht pyetja konkrete kish më ardh nga ka ardhur ky mish. Ka ardhur nga Belgjika. Ku është Belgjika? Është një shtet evropian. Do thotë që po ndodh ka që edhe në një shtet evropian, po nuk ka mbikëqyrje dhe po nuk ka respekt
respektim të ligjeve, ndodhin gjërat e tilla. Nuk është Kosova e vetmja kjo që po ndodh. Ajo që ka ndodhur është shumë e keqe dhe është shumë e rëndë për qytetarin e Republikës Kosovës dhe për Kosovën përgjithësi, edhe për agencionin, edhe për qeverinë dhe institucionin përgjithësi. Por thjesht, në 2016 është asgjësuese, thjesht është pengu hyrja e këtij mishi. Dhe tash kthehemi prapë ajo tek fajtorët që veç e potencove, se nuk kam qenë me drejtu gishtin nga askush, du t'i marr përgjegjësitë e mia që më takojnë me legje dhe me kushtetutë vendit. Thjesht ku kemi qenë na në 2016 kur është lajmëru që është nxonë ky mish? Ku kanë qenë mediat? Ku ka qenë kuvendi? Ku ka qenë qeveria? A u dash na qysh atëherë të mendojmë pse ka me gjithë mungesat e shumta që i ka agjencioni, si në staf, si në buxhet, si të gjitha, ka arrit që ta pengoj hyrjen atij mishi, sepse qytetarët duhet ta dinë që ky mish është pengu në 2016 me hyrje. Ne ende nuk e tham askush prej neve që ky është pengu, nuk është hyrë në Kosovë. Dhe thjesht, ne duhet nashta përmes këtij emisioni, të bëjmë apel edhe te qytetarët e Republikës Kosovës që të jenë shumë të vëmendshëm, të shohin etiketat e ushqimit kur blejnë, sepse na jemi mësuar nuk e asnjëherë fatkeqësisht ndoshta ekonomia e ulët që është në Kosovë, nuk e ban me pa kualitetin, po çmimin, me çeve që tregut edhe ju disa çmime. Vetë si konsumator kur shkon në një market edhe shet që ki mish me €1 në rafte, ti automatikisht duhet me konë vedishëm që ai nuk është kualiteti më i lartë dhe që unë nuk e pas probleme. Ne këtu do ta shkputëm këto, nëse Sal, më kishe fal, visni minutë, ju kërkoj falje. Deputeti janë ngriti bash. Për ushqetësim janë fabrikat në Kosovë që kanë nxo, e keni pa shumë mirë opinion mediatar. Në çështje që me vërtet mendoj që duhet ta trajtojmë. Institucioni ynë ka identifikuar në një sasi 20 tona sa tha në vitin 2016 dhe ka komuniku me institucionet në Belgjik, pandem pastaj prap në vitin 2017 ndodhe një. Shiko, kjo është pikrisht këto qëndrën ajo që na duhet analizoj. Ka ndodhur në 2016, ka identifiku. Kjo për mua mund të jetë ndoshta një inspektor që është punëtor, që ne i falenderojmë, është i ndërgjegjshëm, ka një shqetësim edhe moral, edhe institucion, prandaj po lutem veç pak po të më ardhën. Edhe ka identifikuar një rast tillë, më ne s'kan pas është kondi detyruar institucioni me komuniku me Belgjikën, po skandali nuk është nal. Kush na garanton edhe se s'ka kalu prap mesh deri në vitin 2017 kur i ka ardhur ju ka dhënë rastin një inspektorit atje në rast edhe mu identifiku prap të njëjtës kompani ose me strukturë të njëjtë, me gjendje të njëjtë, me përmbajtje të njëjtë dhe ne prap ballafaqohemi me të njëjtin problem në vitin 2017. Çka do të thotë kjo? Cilat janë mosat? Cilat janë pasojat? Tash në vitin 2017 kur është identifikuar rasti, ne tash është dosht kemi mosa administrative dhe penalizuese për njerëzit që ka mujt me ndohë, pse ka është përsërit rasti. Tash ka vend pikërisht jo, po pikërisht prandaj, tash ne po themi se nuk mund ta shfaqësosh ti ato se kjo ka ndërhyr. Nuk jam të shfaqësuar. Deputet, a jeni duke e pa që çdo ditë po shohim minimarkete, zinxhire të markete me mish duke nxon avuku, policia, pra tash është na veç kemi hangër pra kësi mishi, po tash mas jo bëhe madhe shumë, jenë duke ju fut. Dëgjoj, në sot e kena një rast frest ku për shembull në Prizren janë 720 kg mish nga ndërmend komunën e Prizrenit, në Ferizaj, importu nga domethënë kompania e kolegut ton. Domethënë vazhdimisht është ka hinë mish në Kosovë. Ne kur falim pak se shkojmë me një blok të reklamave shikues të nderuar, e kthehemi prapë në studion e pjesën e dytë ku do të flasim pikërisht për problemet e ushqimit, sigurisë ushqimit në Kosovë. Pas një bloku të reklamave, kthehemi në studio ku jemi drejt për drejt në studion e Koavizionit në emisionin PULS, ku përbisedojmë për problemin më të madh në Kosovë për momentin, pra sigurinë e ushqimit. Për disa probleme që kanë ndarë kohët fundit me mishin e Belgjikës, por edhe për ushqimet e ndryshme që hasim shpesh pa afat, pra për një pasiguri. Në pjesën e parë të emisionit ja ndaluam fjalën, na falni deputet, ju me zëtin kryeshef. Angazhimit edhe thjesht prokurisë na tash në bazë të mediave i kena informacionin që prokuria themelore në Prizren, edhe prokurori i shtetit domosdoshmë është angazhuar për hetimet në dy raste, atje në Ravec edhe në Suarek. Sot është aktivizuar edhe në Prizren, në këtë rast që është asi.
Mirë po, problemi është që sa që u përmendëm herët punën e përgjegjësive. Ne absolutisht i inkurajojmë edhe inspektorët e ju që i keni, ajo është këtë qartë, sepse janë të paktë dhe kanë angazhime shumë. Mirë po, të e ditë nivelin e rëndësisë, kryeshef, ti duhesh për shembull me kërku, me bon kërkesat e tua, me ju drejtu kryeministrisë, çka duhet që me funksionalizu ta amon që zhdohet këtë agjencion. Vetë po thu që s'kena potencial, s'kena kapacitete dhe ndërkaq importin e kena marrament se në me ushqim. Na vetëm në vitin 2016 i kena pas 607 milion importet produkteve ushqimore. Dhe paramenoni sa ushqim hyn Kosovë vetëm nga Serbia. Dhe tu e ditë që Serbia shpesh herë ka linjat veçanta për produkte për Kosovë që shkojnë, madje edhe fara që kanë për Kosovë janë linjat veçanta. Domthon ne duhet me rrit kontrollin sepse ata e shohin si një mundësi ku produkti me cilësi më të ulët edhe me siguri të dobët ushqimore mujmë na shit neve. Pikërisht për këtë arsye ju doni me bëni far platformë me drejtu kryeministrisë me kërku ndihmë nga qeveria, por edhe nga ne deputetët që thjesht me dal zot sepse ne përgjegjësinë e kena për këtë qytetarët e Kosovës. Dorën zemër në kuvend e gonja kolega e ka ngrit këtë, domthon e ka bën një iniciativë për debat. Edhe ne e kemi bën një iniciativë për debat, por pak më gjerë, domthon për sigurinë ushqimore edhe përgjegjësinë ushqimeve në Kosovë, që vetëm për mishin importuar, por megjithatë do të bëjmë temat bashkë, sepse është shumë mirë me debatuar në kuvend dhe ne mendojmë që na duhet me dal me disa rekomandime që ndihmojnë agjencionin me ju ndihmu juve sepse na nuk po dojmë ju akuzu, me ju qitë bank të akuzume. Po dojna me gjetë një zgjidhje që te më kanë funksion plot që mos me kriju kësi përshtypje se Kosova është poligon ku çka dush mundesh me qitën. Edhe sa i përket sigurisë së ushqimit të mbrëmshëm, prodhimit vendor, por sidomos të importuarit sepse të huajt ju mbesin produktet. Pi Belgjikës, produkti nuk shitet, ai nuk e asgjëson dhe e marrin ata menaxherët, e analizojnë ku mundna me çu dikon mas letin në Ballkan. Cili vend është që s'ka kontrolla shtetërore që çdohet? Kosova. Edhe nisi për Kosovë. Prandaj për që tëna nuk guxojna me leju, duhet me funksionalizu këtë agjencion. Unë ta thash nivelin e rëndësisë që në fillim. Nuk ka agjencion më të rëndësishëm. Sepse edhe fëmijët e tonë të mbarën, po këtë familjarët tonë, ushqemi çdo ditë, u konsumojmë shumë produkte të importuara, s'kena pak prodhim vendor. Prandaj paramenoni 40 milion kilogram mesh në vetë në Kosovë. Dhe i ke zonë veç 20 tonë. Çka do të thotë nëse mbi gjysmë akoma ndoshta më afat s'ka duam. Krejt na e kena konsumu. Kënonën tjetër e kena rastet kancerit me qindra në mujt, nuk i dim ka po vinë, as nuk dim ku na më adresu, çka po ndodh me shqiptarët në Kosovë. Pse vdesin mosha kastreja? Unë s'po them që mund të jenë. Tjetër, ju e dini që duhet me bëjmë analiza sa i përket edhe hormoneve, edhe aditive, edhe toksinave. Çfarë analiza bani? A keni kapacitet me bëjmë këto analiza që janë shumë të rëndësishme? Për çdo kryeshef, mos na merrni diçka që ne po dojmë se ky e tha fillimisht hetim, jo hetim, monitorim po edhe ndihmë juve. Ne po shtathiremi, apo ka shkoptim mos më çetë tash mu që thash unë. Jo, po gabimisht, a di. Se gabimisht, unë thash monitorim. A ka mundësi ti bëj ndonjë pyetje se nuk po mblon deputet. Okej, kështu. Apo më diçka, vetëm diçka mos të bëjmë debat politik se mbi të gjitha duhet bëj debat institucional edhe mbi atë tregohet se çka punohet. Se nga njerë edhe vetë rastet të cilat bëhen publike për këthejnë stafin në bumerang kuptim në asaj të punojmë apo të mos punojmë. Rastet cili ka ndodhur në vitin 2016 është bërë publik, është bërë mediatik, është njoftu prokuria, është njoftu policia, dhe në vitin 2017 Agjencia Ushqimit e kryen atë rolin e vetë dhe përgjegjësinë në parandalimin e këtyre dukurive negative dhe rasti është gjitha media kanë qenë njoftuar, nuk ka qenë rasti izolum. Edhe në rastin 2017, mirë po edhe më herët të gjitha rastet të cilat kanë ndodhur. Sa i përket bashkëpunimit që thotë Agjencia e Ushqimit, në kuadër të menaxhimit integruar kufirit, është bashkë me Dërgonë e Kosovës dhe Policinë e Kosovës, edhe është model i bashkëpunimit institucional. Sa i përket stafit që juve përmendet, neve që nga viti 2010 ne kemi bërë kërkesën gjithmonë për transferin e inspektorëve nga komunat në agjenci që numri i tyre është 100 zyrtar. 96 zyrtar dhe 100 është numri i tyre që duhet të transferohen në agjenci për zbatimin e ligjit ushqimit. Në kuadër të kësaj, projektet e Komisionit Evropian të cilat vinë në vazhdimsi, që Agjencia e Ushqimit më thonë është një nga përfituesit më të mëdha të projekteve milionshë, të cilat vinë konkretisht për ngritjen e kapaciteteve në fushën e sigurisë së ushqimit, vinë fal punës së mirë që bëhet nga puna e Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë. Asnjë nga projektet nuk është i refuzuar për Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Qoftë në vitet paraprake, qoftë projektet të cilat tani dhe vitet vijim do të zbatohen dhe do të implementohen. Por, duhet të zbatohet ligjin, këtë rast ligji ushqimit që duhet të transferohen inspektor nga komunat në Agjencinë e Ushqimit. Ndërtimi i zyrave regionale që është edhe
kërkesë e Komisionit Evropian që në parim projekti është aprovuar ndërtimi i zyrave regionale në të gjithë territorin e vendit ndërlidhur me transferin e inspektorëve nga komunat në agjenci, ndërtimi i laboratorit të nekropsisë, prapë ndërlidhur me transferin e inspektorëve në agjenci dhe janë obligime institucionale të cilat duhet kryhen karshi agjencisë në drejtim të asaj që edhe agjencijat e kryet e tyre dhe përgjegjësitë e veta institucionale, karshia qytetarëve dhe banorëve. Vetëm dua të përmendi që mos krijohet tu perceptim që hyn produkte të cilat nuk i nështrohen kontrollin. Të gjitha produktet i nështrohen kontrollit të detajuar në masën 100%. Do të thotë ngarkesat dhe maunët. Deputet në flasë për aspektit praktik, nuk flasë në aspektin politik, flasë në aspektin praktik. Të gjitha ngarkesat i nështrohen në masën 100%. Dhe ato ku hasët në këtë rast produktet e cilat janë të dyshimta nuk lejohet që të importohen dhe në fundit të azjasohen. Rasti që përmendën, ne kemi edhe raste kur i kemi dërguar dhe kemi azjasu, kur dokumentacioni shoqërues ka qenë falsifikuar, kur dokumentacioni ka qenë vetëm të shërë diçka, kur dokumentacioni të gjitha janë të prezantuara pranë gjykatave vendore sa i përket paragullësive të cilat janë gjetur tek operatorë e ndryshëm. A keni, m'fal, lutem nëse bën ja dy pyetje, më apo se nuk pe fillimin nuk po ta mundsi. A keni të drejtë me bë kallëzim penal njeriu i cili shet mish pa, a veç duhet mi drejtuar? Kallëzim penal si institucion. Në bazë ligjit të ushqimit. Çka thot ligji? Te në 46 paragrafi 3 zakonisht dënohen me në bazë ligjit dënohen në kundërvajtje me gjobë prej 2.000 deri në 10.000 euro. Kështu që është përgjegjësia e gjykatave ato të vendosin për punën e gjoba. Vetëm një rast të përmendem, ne kemi rast kur maunja si e tillë ka qenë me dokumentacion të falsifikuar dhe në këtë rast tentimet dhe intencat janë që agjencia të gjabitet përse e ka azgjestuar produktin e madh. E kam nga shikuesit. Ja, pa pyet nuk bën. Vërejtja më e madhe prej shikuesve është të prodhimet e gatshme që eksportohen në Kosovë. Ka dyshime që shpesh këto prodhime nuk e kanë deklaratën e prodhimit në përputhje me përmbajtjen që e ka, që është shumë e vërtetë. Të djathrat, prodhimet e mishit, shpeshherë disa përmbajtës ka dyshim se nuk deklarohen, siç është shpesh gelatina dhe mishi i derrit ose yndyra e derrit. Por ka edhe materie tjera që dyshohet se nuk deklarohen dhe futen mallra në Kosovë. Pyetja është, a analizon avuku mallrat e tilla që importohen në Kosovë në superanalizë dhe të përcaktohet se përshkrimi në etiketë i përgjigjet superanalizës nga shikuesi? Neve realisht tani për tani kemi projektin për siguritë ushqimit në laborator dhe është një prej metodave të cilat tani është duke zhvilluar është autenticiteti i produktit. Autenticiteti i produktit i cili qoftë që prodhohet nga ana e prodhuesve vendor, qoftë edhe ato të cilat importohen. Kështu që sa i përket sigurisë, aspektit mikrobiologjik, të gjitha produktet analizohen dhe vlerësohen në laborator, qoftë tek laboratori i agjencisë, qoftë edhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Bile me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike kanë edhe kontrata shumica operatorëve sa i përket sigurisë së produkteve të cilat ata i prodhojnë. Mirë, në bazë të planeve dhe kontrollave zyrtare që realizohen nga ana e inspektorëve të agjencisë, në bazë vlerësimit të analizës rrezikut tek operatorët e biznesit, në këtë rast prodhuesve vendor, realizohet apo bëhet analizimi i produkteve dhe mostrave të cilat sillen në laborator. Sa i kontrolloni nga shikuesit e ushqimit e kafshëve, shpesëve dhe ai i inspektoni fermat? Fermat, thash, numri i madh i fermave të cilat janë në vendin tonë dhe numri i krerëve, për 280.000 krerëve, realisht i monitorohen për prezencën e smundjeve. Dhe janë veterinarë të kontraktuar të cilët kryejnë shërbimet. Të gjitha shërbimet të cilat kryhet në fermat e vendit tonë janë shërbime falas, duke filluar që nga identifikimi dhe regjistrimi i tyre, por edhe analizat rutinore sa i përket prezencës së smundjeve të ndryshme, përfshirë vaksinimin vjetor për smundje. Problemi tjetër, licencimi i ushqimit, licencimi i tregut kafshë ku therrën. Sa i përket tregut kafshëve, tregjet janë kompetencë e komunave. Tani janë zgjedhur kryetarët e komunave, besoj që brenda mandatit tyre që kanë tregjet e komunave. Edhe një pyetje kanë para se të kaloj kanë këta. Jo vetëm për Kosovë, por për krejt botën. Ja bënë me kesh, po është njerën se tema shumë serioze veç. Tani janë zgjedhur kryetarët janë 120 vjet për të mandat. Pse ndryshuan ata s'ka lidhje, po jo të lutem. Po jo më çka kanë bërë atë mandat. Deputetë kanë premtuar deputetë se po kritikon. Mos posh njerëz. Kryetar kemi pas vazhdimisht. Këtë mandat kanë i bon. A shkojmë? Deputete, po. Deputete, kur po ndëgjoj pyetje përgjigje nga ju te kryeshefi topi pak i bona kohë do vjet duke moderu dhe topi prapë po gjuhet ju e thatë që veç bartët herë në një vend,
përgjithësia herë qeverit nuk e kanë plotësu kushtet agjencisë veterinës, herë kryeshefi e ka fajin më të madh, e tha që edhe deputet nuk janë bashkë pa faj, se na merr me çështjet kota, jo, pra me vitet tëna kam fjalën. Qysh më siguru popullin pra kur nuk merr kush përgjithësi për me stopu këto gjëna. Më falë, është letë me drejtu gishtin ka dikush. Jo, unë nuk thash që thep, se po gutash asnjëherë, s'u leve fillu, asnjëherë nuk më leve nis mendimin edhe me barua. Çau bo kjo kulturë e gazetarisë tonë, kështu që veç bojnë azhurëm se del interesant. Nuk del interesant. Interesant del kur e jep mendimin deri në fund dhe argumenton idenë. Çdo herë sa e nisa jo usa. E para. A muj me vazhdu me dhonë një mendim deri në fund. Thash, është shumë letë të drejtohet gishti ka dikush, po du të me pas parasysh se 3 gishta kthejen për vetvetes. Dhe për deri son këtë vend, nuk i pranojmë se cili përgjithësi që në takojnë, nuk ka me pas as regull, nuk ka me pas as ligj. Dhe thjesht unë konsideroj se si deputet ne duhet t'i marrim përgjithësitë tona, po pajtohem me kryeshefin edhe për ndrimin e kryetarëve të komunave. Po pajtohem që është problem shumë i madh edhe duhet urgjentisht që të kthehen inspektorët ose të transferohen në agjencion, sepse ju e dini shumë mirë, sa ma largë syrit të qendrës, aq ma letë është për me manipulu dhe me neglizhu çdo problem. Unë absolutisht e mbyll ndoshta diskutimin në këtë debat sonte për mishin e Belgjikës. Për mu është shumë shqetësuese dhe shumë skandaloze ajo çka kemi parë në opinion këtu ditë me prodhuesit tonë. Sepse e tregoj edhe njerë për ju referon atë çmimit që e qove ti. Ne i blejna prodhimet vendore që e ka çmimin shumë atë lartë se kë, po çka pam në këto ditë? Ku është higjiena në për këto thërtore? Ku është cilësia? Ku është siguria e ushqimit? Dhe unë konsideroj që ne këtu duhet e di që nuk mundemi ne me mish t'i mbulojmë kërkesat e konsumatorit në Kosovë. E dim të gjithë sepse nuk kemi kapacitete. Edhe 10 vjet ndoshta s'kemi me mujt me arrit që ne t'i mbulojmë kapacitetet me prodhime vendore. Po edhe këto prodhime vendore duhet të mësohen që të kenë cilësi. Thjesht ja imponojnë konsumatorit me cilësi edhe me vlera produktin e vetë. Për mu, si kur ta marrë sot një prodhim vendor, nga ajo që ka kemi pa gjatë këtyre ditëve në për emisione televizive, sidomos, si kur ta marrë këto të Belgjikës, siguria e shëndetit të qytetarit është e njej. Absolutisht nuk dallëm se ajo është prodhu para 10 vjetë dhe kjo, për deri sa ne i pam edhe gjallësat, po mendoj se po m'vjen shumë vështirë edhe me thonë, po për sa ne i pam edhe ato pam. Dhe thjesht unë konsideroj që ne duhet ta trajtojmë shumë hapur këtë temë. Mu, unë banë shumë përshtypje për deri sa në 2016 është identifikua e rast. Kush është penalizu për këtë? Është penalizu dikush. A kemi një rast të vetëm që thot Ganimete Musliu është penalizu për këtë akt që e ka bo, për 2016. Ku është këputa i zinxhirit? Okej, është nalë ndogon, është identifiku për inspektorit, që e përgëzoj dhe vlerësoj shumë lartë punën e tyne, ku ka met problemi. A u dash Belgjika me ngritë si çështje, që ne sot të alarmohemi në Kosovë. Është penalizu dikush për këtë problem. Ne duhet nalemi konkret në çdo pikë dhe thjesht se cili ta kryj detyrën e vet. Ganimete Musliu nuk pe kryen detyrën e vet, shkon shpesë, se ka njerëz, nuk jemi të pazavendësueshëm. Prandaj këtu na duhet nalem të thelbi, pa paragjykime dhe pa ngarkesa. Thjesht në pyetje është jeta e qytetarit Republikës Kosovës. E di, jemi shtet i ri, kemi shumë probleme, po nuk guxojmë me marru shtëpinë 3 kat e me pas që s'kena qit fare temel. Konsideroj që ne duhet gradualisht ashtu në bas mundësive po të nalë me kualitet edhe cilësi. Faleminderit. Pyetje deputete, sa kompani keni penalizu thjesht? Tregoni me numre. More qoftë dhe individ, jo kompani. Jo, kompani, individ, pa pas kompani s'mundesh me bo. Të gjitha kompanitë që gjindën shkelje, procedohen lëndë për gjykatat e vendit. Edhe, në fund e gjykata është ajo cila vendos. A kemi ndonjë rast që është në gjykatë? Jo ndonjë rast, po kemi më 10 raste të cilat janë në gjykatë. Të cilat janë në gjykatë. Ne kemi edhe rastet e fundit të cilat janë në gjykatë. Ne kemi përmendë merët, ne kemi rast kur e kemi dërguar në gjykatë. Mirë po intenca është që Agjencia e Ushqimit të dënohen kuptimin e asaj që vetë dokumentacioni shoqërues i mallit ka qenë falsifikum. Këtë rast, kështu që Agjencia e Ushqimit nuk mundet me ndërhyjnë procese ku Agjencia e Ushqimit e kryen detyrën e vet në drejtim të parandalimit. A mund të ketë korrupsion në stafin tuaj që gjithë ky biznes i madh zor
me qëndru miliarda, e përfoli me 600 milion euro hyrje, është biznes i madhe këm fjallën. Apo hetohet ndonjë inspektore juve për sa i përket çështjeve për cilat juve po diskutoni. Stafi i agjencisë është një staf i përkushtuar, i cili punon. Rrugë tjera, janë organe tjera të cilat e përcjellin çdo njërin për sa i përket mundësive të keqpërdorimit të gjitha. Por janë ky staf për çka? Që janë hetu për korrupsion. Dëgjom, nuk ka pas raste për shembull që inspektor, ka pas raste më herët inspektorët të cilët edhe janë larguar nga puna për arsye të keqpërdorimit në këtë rast. Mirë po, flasë për vitet e fundit të gjitha ato, janë inspektorët e agjencisë ata të cilët janë përkushtuar për me punu në këtë drejtim, brenda kapaciteteve edhe institucionale. Thash, është puna e tyre, edhe fal punës tyre janë edhe raste të cilat evidentohen. Që kam të drejtë nga rastet e fundit të shkruar edhe një farë lloj pasigurie ndaj tyre, për arsye të veprimeve dhe zhurmës se cila është krijuar në farë forme po krijon si fajtor apo ndjen veten si fajtor të tillë ndalojmë apo të lirojmë. Cila është? Dashët se ta Kështu që për ata inspektorë dhe staf, burra dhe gratë, të cilët punojnë, ata duhet me inkuraju, jo me dekuraju. Jo me inkuraju ne, se ne s'u inkuraju, për qeveria t'ja u rrit paga dhe t'a shtoj numrin. Se nga studio nuk mundemi ne... Se cili nga ne nuk e mojnë punën e... Absolutisht, se përgjithsin, bitë gjitha, përgjithsin, edhe unë e baj përgjithsin. Edhe unë e baj përgjithsin me kërkesat të cilat duhet të trajtojnë për stafi. Stafi punojnë edhe ditë vetë vikendit. Stafi kanë punuar edhe këtë vikend, cilin e lamë, do më thotë të kalume. Mirë po punojnë edhe jashtë të rarët. Tani, nuk është e lehtë me i menaxhue një vazhdimundjesh në terren edhe monitorim të plot raste në terren. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Tani edhe diçka vetëm të industria ushqimore. Mos të poshtrojmë kuptimin e asaj se industria ushqimore në Kosovë është model. Ka raste po masat e pastrimit edhe vetë kontrollet, të gjithë janë të detyruar për me obligu. Kur të kthyer industrinë ushqimore, pas luftës që është ndërtu, pe objekte, pe pajisje, pe stafet, edhe vendet cilat kanë 100 vjet pavarësi nuk e kanë këto kushte të zhvillimit edhe standardet sa i përket industrisë ushqimore. Jo për vendor. Po flasim edhe për vendor. Industria ushqimore. Industria ushqimore me krahasu me vendet të cilat kanë kaluar sfidat edhe luftrat, industria ushqimore në Kosovë do zhvillu me hapa të shpejt. Kemi industrinë e shumshtit, industrinë e mishit, industrinë e fruta perime që është model. Që është një shembull i mirë. Se ka drejt një prodhues vendor që në magazinat e tij të ketë mish, po e tham kështu, hipotetikisht Belgjikës. Masat e vetë kontrollet. Jashtë kontrollet tonë është deklaruar edhe vetë operatorë me respekt. Zoti Saliu ka mësuar që 15 minuta. Jo, në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë, as nuk kam nisur. Zoti Saliu pa të shumë pyetje. A mund të thosh, a je sigurt që në Kosovë s'ka mesh që i ka dua fatit që paraqet rrezikshmëri për jetën? Dëgjom, neve para deputet s'ka, veç të njerëzit kanë një ide kumzon, po këto e din shumë mirë që nuk është. Deputet. Në ndë, e din shumë mirë që kufi deputet lutem të vetë të drejtohem. Jo me akuzë. Në ndë, e dini shumë, po jo, përgjithësia bie mbi ju si kryeshef. Doni me ngrit këtë çështje. Nëse ki fakte, ofroj. Fakte për që pozimin për çdo ditë pozimin. E dyta, ju e dini shumë mirë që për shembull inspektorët e agjencisë pizon. Këshire, vinë për shembull ushqimi ka qenë supa me regjinë shtazore ndalume prej Serbisë. Ata vinë me regjinë shtazore ndalume, në etiketa shkruan që janë me regjinë bimore, le të hinë mana në Kosovë. Në ndë. Po, kjo ndodh shpesh në kufi. Në ndë, kena kompani fiktive në Kosovë, të cilët nuk i din kush janë, importojnë produkte me afatet s'ka dume, dhe ato kompani shkarkohen kinse në Mitrovisin e Veriut, dhe mbase Kosova, institucionet tona s'kan qasje në Mitrovis Veriut në atona, atëherë të shkarkimi abonaton, malli mbetet në Kosovë. Beletra shkarkohesh atje. Ndërkaq malli mbetet në Kosovë. Pra kësi gjëra janë të ndodhur në Kosovë, kjo është dëm për popullin tonë, për qytetarët tonë, sepse nuk jena në funksion detyres asnjë institucion. Këtu dorën zën, pikë. Deputet, nuk është e drejtë me thosë se s'kem jurisdiksion veri. Ki jurisdiksion në kia aktivitetet. Mandatin e kaluar me ta kem kaluar ku pas pyet. Pse e keni marrë inspektorin serb fitosanitar prej Mitrovic Veriut e keni prun këtu në terminal për ishte fjala për grurin për ushqim të kafshëve. Dhe çka më përgjigje tha për me integru serbin në Kosovë. Qysh termini e Veriut për integru në Kosovë, kjo s'ka kuptim. Mos them këtë tema. Po jo, ama nuk më sigurt më thon pse një shqiptar për çon veri me punu. A thuhet
Ju morë do të me qunë një shqiptar në veri, ama jo një sërbë verit me punu Kosovë, në terminal me punu inspektor, të pas të inspektora shqiptar. A thuhet pse peqen një shqiptar në veri? A o këto? A i kushtar një veriut me ardhen? Në ndëgjum... Po, jo, a di pse, sepse një veriut së në një ligji. Këto problemi. Zyrtar tonë po një veri, deputat. Në ndëgjum të krishefit, ndëgjum një varg funksionimi shumë në regull. I dëgjum edhe kritikat me rrëndë... I dëgjum edhe të... Veç me këshire vrejtit e Komisionit Evropian, ka rëgjësion në Shqipë. Qeku i ki, ku shkron kështu shumë mirë. Thotë në sigurinë ushqimore dhe sektorët e veterinarisë në vitet përpjeket më teme për të krijuar kushtet menaxhimin e duhur të implanteve për shëndrimin dhe sistemin e grumbullimit të kafshëve dhe produktet e tyre. Kosova si mungoj standardet minimale dhe masat përmbushën në fushën sigurisë ushqimore, shëndetit kafshë, mbështetjes dhe mjedisit. Agjencia e Ushqimit dhe Veterinisë duhet të rrisë përpjekjet e saj duke identifikuar dhe propozuar masa themelore të përmbushjes për të futur në programin mbështetjes përbuqësisë 2017. Pa mbikëqyrje të mjaftueshme të tregjeve të kafshëve dhe therrës dhe të dhënave aktuale mbeten të pasigurta. Tregtia e paleqshme, veçanërisht në kafshë nga Serbia, vazhdon të jetë problem. Procesi përmirësimit të qendrat për punimin të ushqimit sipas standardeve të BE-s duhet vazhdoj. Kapaciteti për të marrë me smundjen gjithse kafshë është i dobët. Raporti vitit 2015, implantin e Komisioni Evropian, raporti vitit 2016 për Kosovën. Vitit 2016. Deputet. Po mirë, ama kërsoja gjatë vjetë. Deputet, kush e ka po fabrikën këtë rast, si po bëhet fabrika për përpunimin e mbetjeve organike, kush po e bën ato? Po, ama me qenë Kosova me arrit për Bashkimin Evropian me kushte, kriteret dhe standarde, na s'kishim pas nevojë as për projekte, as për mbështetje. Projektin milionësh për ndërtimin e fabrikës se investon Komisioni Evropian bashkë me qeverinë e vendit dhe të Kosovës. Projektet milionësh të cilat vijnë dhe zbatohen, po nuk doken se zbatohen për Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë në terren. Ne ndëgjum një pasqyrim të funksionimit mirë të Agjencisë së Ushqimit sipas kryeshefit. Edhe me cilin do institucion, nëse shkon tash me shefin e doganave, thotë është shumë në rregull. Nëse shkoj me policinë kufitare, policia kufitare, lutem vetëm pa. Po mirë dhe mirë funksionon shumë në rregull, atje vazhdon futja ilegale. Po nëse shkojmë te gjykata, prokurorët janë shumë në rregull, inspektorët janë shumë në rregull, a ne si shtet edhe si qytetar i nënshtrohem pa sigurisë në ushqim, pa sigurisë në barna, pa sigurisë në derivate, prej lodrave të fëmijëve që hyjnë. Në anën tjetër smundjet malindje edhe smundjet tjera janë në rritje. Gjendja e shëndetësisë së qytetarëve është në keqësim, në përkeqësim vazhdimisht. Kur vjen momenti me marrë përgjegjësi edhe me u penalizu edhe me u adresu në këto defekte, të gjithë jemi në rregull dhe s'pranojmë kurfar penalizimi. I nderuam kryeshef, ne po themi, ju po thoni se nuk keni buxhet, keni mungesë, shikoni. Nuk po du mi po juve të shkputur nga funksionimi institucione tjera. Ne kena me dhjetra, me qindra njerëz në administratën e Kosovës që marrin pagesa pa kryer asnjë punë. Tema në kosh i kam 60 inspektor. Sa punëtor i ki? Sa i ki në administratë? A i ki funksional? Apo vetëm ti kanë prungu, ti kanë grumbullu sikur në agjencione tjera? Ki e nërmë punëtor. Jam i bindur që ki e nërmë punëtor, sikur agjencione tjera që janë bon qerdhe e njerëzve mi gju politika ato, ma ne mos me kry mas një detyr, ti ke met me 50 inspektor, me 20 inspektor. Ju lutëm, po kjo është gjendja. Ne kena, sa kemi numër në administratë punëtorve? Kemi me 10 njerëz në për administratë që marrin pagesa, nuk shkojnë me utrajnë, nuk do të një konfigurimi, po i administratës. Unë mendoj që këto është një problem zë të hote se kryeshefi ka mungesë të inspektorëve, nuk po flas për administratën, nashta edhe këta kanë stërngarku. Nuk po flas, mëse nuk e di. Vetëm se fajin e keni edhe ju Parlamenti i Kosovës bashkë me qeverinë që nivelin lokal, inspektorët e nivelit lokal sa më shpejt është dashur të futni në nivel qendror dhe jo ai niveli lokal mos ta bëj hesap kryeshefin dhe inspektorët sanitarë. E kam fjallën përgjithësi qeveria fajtore për këtë. Ta bëjmë një sërim. Mos delë sikur ne po adresojmë kritika për punën e mirë që bëhet në agjencia, sepse ka dhe punë të mirë. Ja, nuk e tham, por është edhe problemi komunal. Do shta ka vënesa në funksionimin kryeshefit, që ka mungesën në funksionimin të laboratorit. A duhet inspektorët lokal të jenë në ombrellën e juve dhe të funksionin më mirë? Dëgjëm, pas ligjit të ushqimit 016 inspektor duhet të transferohen në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Duhet të bëhet plotësim ndryshimi i ligjit për menaxhimin e financave të pushtetit lokal, që do të thotë Ministria e Financave bashkë me juve dohet me ndihmu këtë proces. O, kryeshef, ti je i mvarur në strukturën e kryeministrit vendit. Jo sot që kryeministra dine që ka orë se 6 muaj për prej themelimit.
të agjencionit. Ky problem është, të regëm të më kur ju keni shku, keni prezentu një herë në kabinet qeveritare. Për çdo vit. Në qeveri. Për çdo vit në qeveri. Për çdo vit. A tek ministri apo në qeveri mbledhet ministra? Jo mbledhet ministra, krejt. Jo mbledhet ministra, mirë, po për çdo vit. Kërkesa buxhetore kur është bërë për çdo vit është prezantu pranë Ministrisë Financa për transferin e inspektorëve. Janë bisedu, jo për mos koordinim të deputet mos lëz. Për arsye se janë bërë tagime edhe me Ministrinë e Integrimeve Evropiane, edhe me zyrën e kryeministit, edhe me Ministrinë e Financave. Ma dhoni arsye të saktë për hir të shikuzve, teleshikuzve, pse inspektorët komunal deri tani nuk janë bërë në kompetencën e agjencisë. Pyetje të saktë. Përgjegjësia është përgjigja është kjo. Duhet të bëhet plotësim ndryshimi i ligjit për menaxhimin financa pushtetit lokal. Domethënë, do të thotë që është pjesë e qeverisë dhe parlamentit. Se sa bëhet ligji për ushqimin e pra ju duhet ta kërkoni në parlament. Ligji për ushqim është kompetencë Ministrisë së Bujqësisë, ata duhet të përplotësojnë ndryshime ata. Mirë, po prapë ligji i ushqimit nuk e cenon transferin e inspektorëve. Është ligji për menaxhimin financa pushtetit lokal që duhet plotësohet dhe ndryshohet dhe inspektorët të transferohen. Për arsye se këtë formë komuna nuk mund të merren pa kjo është mos funksionimi ndër institucional, se të njëjtën gjë kemi zjarr fiks. Komunikim, diskutim edhe bashkëbisedim bashkë me Ministrinë e Financave, Ministrinë e Integrimeve që është edhe ndërmjetësues ndërmjet Kosovës dhe Komisionit Evropian Bruxelles, që është edhe në raport të progresit si sfidë, kemi takime, kemi diskutuar mirë, por nuk është realizuar. Sigurisht, gjithë zinxhiri i grumbulluar. Sa inspektor ju duhen? Që keni kontrollin si duhet efektiv. Realisht inspektorët e pranë komunave, të cilët janë 96, janë të mjaftueshëm për funksionalizimin e sistemit edhe për kontrollin e zinxhirit ushqimor. Të inspektorët, nëse më lejohet dhe është një fjali me thonë. Para se më bo pyetje. Nëse më kritikuat unë për të mirë. Parasyse, zyrat regionale kanë më ndërtu. Zyrat regionale janë të investimi Komisionit Evropian me 0 investim qeverisë të vendit. Në më thoi janë 6 zyra regionale që kanë më ndërtu. Me gjithë infrastrukturën, me pajisje mbështetëse, me pajisje të punës, me pajisje logjistike, përgjithësia komuna në këtë rast e regionit mbetet vetëm sigurimi. Duhet merr vendime për transferin e inspektorëve, është edhe kushti Komisionit Evropian. Po shifet qartë që bazat edhe shumica e nivelet tulta të ushqimit janë të importuara. Prandaj këtu po shfaqet edhe një farloj përplasje ose monopol ose ndërhyrje se jo edhe nga politika nëpërmes tregtarëve, kompanive të mëdha tregtare, të cilët bëjnë një luftë me arritjen e një ushqim vendor, me dhënë një përparësi, një mundësi zhvillimi prodhime vendore, të cilat do të ishin më të sigurta, të cilat do të ishin më të freskëta, të cilat do të ishin më mirë të menaxhuara dhe të kontrolluara. Kjo është ashqare e pame dhe është në një përballje kryeshef. Mendoni se kryeshefi nuk e ka guximin të përballet me këto biznese të mëdha? Kryeshefi e din që monopolet që janë sidomos mbi mishin sa damtojnë farmerin atje i cili mund të jetë shumë më i sigurt se ai mishi që vjen nga stoqet me decene nëpër shtetet e ndryshme. Prandaj kjo mendoj është një temë e cila duhet të debatohet dhe të përploset sigurisht. Fjallë për inspektorat. Kryeshef, shkruaj fund të keni. E patet një ndërhyrje dhe një pyetje. Me thonë, para se me na adresu pyetjen ose fjallën e fundit. Fjalla e fundit është. Po, ndëgja, është problemi të inspektorët kur flasim, veç një sen do të pas parasysh. Na, si deputet Kuvend Republikës Kosovës, mendoj që me urgjencë ose thjesht permanent duhet ta ushtrojmë kontrollin tonë demokratik parlamentar, edhe të bojmë ndoshta edhe vetëm një aspekt. Veç ta përfundoj se lutem, dëgjova me vëmendje. Dhe të bojmë ndoshta edhe presion në aspektin pozitiv e flas presion, por ne nuk e kemi punën me inspektorën në as të një fush në rregull. Ne kemi problem me inspektorët e punës.
Shkokqyri punëtor, po e zonë me se sot veç i kena supermarketet në fjallë, shkokqyri punëtor supermarkete, marrin i pagë 220 euro maksimumi, edhe punojnë në kushtet me rushme, me oraret stërzgjatura, me ditë kanë ditë pushimi, nuk ju paguhet pushimi kërgjë. Kemi problem me inspektorët e ambientit, e shini si ka degradu ambientit gjithkon, e shini që jemi ngulfat për imbetorinave, mos flasën për gjanet tjera. Kemi problem me inspektorët sanitar, kemi problem edhe me inspektorët për që po prandaj ne jemi deputet dhe fjallën s'mundet me nanol askush dhe presionin publik parlamentar duhet ta bojnë Kuvendin e Republikës Kosovës. Unë konsideroj që është momenti fundit ne si deputet ta kthejmë vëmendjen të temat të cilat muj me kry, të problemet të cilat unë nuk muj me thonë që unë muj me bo liberalizimin, po unë muj t'i baj presion parlamentar ose kontrol parlamentar, qoftë kryeshefit, qoftë ministrit punës, qoftë dikuj tjetër. Thjesht, ata inspektorë të cilët nuk e kryjnë punën e vetë duhet me shku në shtëpi. Ata inspektorë që janë të korruptuar duhet me shku në burg. Absolutisht ka ardhur momenti i fundit, qytetarët tonë janë të jetu në mjerim. Këto duhet me thonë publikisht, nuk duhet me na marrë. Është turp për sektorin privat në çfarë mënyre i trajton punëtorët. Mundet më kthy kjo bumerang si deputete, po për mu ka shumë rëndësi jeta e qytetarit në Kosovë. Thjesht inspektorët duhet të jenë në nivelin e detyrës dhe për mendimin tim patriotizmi më i madh ndoshta varet te ta sot për të kthyr dinjitetin e qytetarit këtë vend. Deputete, biseduam 1 orë e 12 minuta deri më tash dhe ishte një bisedë jashtëzakonisht e mirë, pro dhe kundër dhe problemet që janë që u shfaqen kështu për fund si deputete si do të drejtoni kryeshefit, por kolegëve t'juaj dhe qytetarëve të Kosovës për këtë temë jashtëzakonisht shqetësuese. Besoj që shqetësimin tonë tham gjatë gjithë emisionet. Edhe njëherë kolegëve të mi deputet, vesa thash në fjallën para prake, duhet me guxim të trajtojmë temat, dalëm mbi vetë vetën edhe mbi partitë politike, kur është në pyetje jeta e qytetarëve të Republikës Kosovës në përgjithësi. Kryeshefit i tham që mos të frigohet nga asnjë klan politik, kush do qoftë ai, po thjesht ta kryej detyrën me nder dhe për kushtim. Nuk dua ta konsumoj gjithë atë çka ka me thonë në debatin parlamentar. Kërkoj që në debatin parlamentar kur do që ta sjell kryesia në kuvend, i ftoj gjithë deputetët e kuvendit pa dallim pozitë dhe opozitë, ta dhonë maksimumin në debat, që dalim me rekomandime konkrete dhe thjesht të dalim edhe me një rezolutë ose konkluza cilat dalim nga i debat të cilat do t'jenë obligative për qeverinë e Republikës Kosovës. Janë dy gjona, është kthimi i inspektorëve ose transferimi, mirë po është edhe tjetra që bie direkt mbi ne si deputet, që është inicimi plotësim ndryshimit të ligjit për financat. Po, 03 që ishte. Kështu që konsideroj që këto dy sene janë që na duhet me dalë me këtë mesazh nga kjo studio dhe secili në partitë tona politike ose grupet parlamentare duhet ta inicojmë dhe ta adresojmë si kërkesë emergjente, cila është dhe nuk është e pamundur, sepse ju e dini me 6 deputet mund të iniciojë plotësim ndryshimin e ligjit. Kështu që besoj këto dy gjëra unë i mora sot përsipër si deputete në këtë rast dhe konsideroj shumë që edhe deputet që i kam këtu kolegë të dytë edhe në komision edhe në parlament e kanë kuptuar që është emergjente që të ndërhyet në këto dy pika. Faleminderit zoti Saliu. Po, fillimisht qytetarëve ju kisha duan lutet që të kenë kujdes mos të konsumojnë tash për tash produkte që janë shumë të lira, që janë por. Le të kenë kujdes çdo ditë le të kenë kujdes të produkte që janë shumë të lira sepse ka pas siguri, mund të ketë pasoja, kena si obligim i thonë që pak më me kujdes me kryeshë çfarë produkti po blen. Sa përket inspektorëve ju kisha kërkuar që po ashtu me rrit pak më tepër vigjilancën, me kon pak më aktiv në punë. E di që janë të këj punë, po duhet më konë pak më aktiv, sidomos këto deta, por vazhdimisht ligji obligon. Ndërkaq sa përket debatit tonë në kuvend, ne duhet të nxjerrim rekomandimet. Mendoj që në rekomandime duhet përfshihen, duhet merren në konsiderat edhe kërkesat nga agjencioni që vinë, sepse na jemi për çfarë. Edhe i los kolegë që gjithçka që domethënë që ne e shohim gjatë debatit, që del si rekomandim i përbashkët, që mandej tani thjesht i drejtohemi kryeministrisë, qeverisë që t'i përmbush domethënë ato kërkesa që dalin nga ai kuvend në mënyrë që të funksionalizohet tërësisht agjencioni i ushqimit dhe veterinës. Por ndryshe nëse vazhdojmë kështu përgjithësi dikush më marr se në fundit kena përgjegjësi politike, problemet nëse ndodhin jena thirrur secili me përgjegjësinë e vet. Prandaj është me interes ju më na drejtu neve nëse kryeministri ndëgjon, nëse kryeministria s'përgjigjet, nëse qeveria nuk përgjigjet, drejtohet te deputetët me kërkesa të veçanta. Këtë tash kështu pe bjen, s'po ka nevojë të përgjigjet, kjo po tregon që s'mo kanë përgjigjë 10 vjet. Po.
Por që ne këtë do ta bëjmë, do të kërkojmë edhe aty me rekomandim dalën që mu bën që kjo sa më shpejt, edhe thjesht me e rritë sigurinë ushqimore në këtë vend se përbes problem kena. Do të dorën zemër, do të me pajtu, do të me pranu. Nuk jena të ushqy dhe më shëndetshëm, kena problem me produktet që puna importohen nga vende tjera. Këta do të me nalë. Dhe këta na vetë sunë e nalim si deputet, e nalim bashkë me juve si kryeshef, me inspektor fitosanitar dhe kuptohet me njerëzit e tjerë edhe me qytetarët kur dinë nëse s'blen produktet që janë sigurta, fatikisht vjen edhe shitja aty në produkteve. Faleminderit. Faleminderit, zoti Hoti. Faleminderit. Unë mendoj që në fillimisht duhet zbatimi i ligjit. Aplikim i të gjitha ligjet e cilat janë edhe rregullore dhe norma në fuqi. Këto nëse ne arrim me i fut në funksion normat, rregullat dhe ligjet e cilat janë të miratuar në vend dhe ekzistojnë ligjet, mendoj që gjanat fillojnë me rapë përshëndori. Mendoj që qytetarët duhet të reagojnë. Bëj thirrje qytetarët të reagojnë, qoftë duke i refuzuar disa kompani, disa aty ku kanë shfaqe dhe është gjetur. Edhe shumë shqetësuese se kompani shumë fuqishme. Kompani shumë fuqishme. Mendoj që masat e kontrollit duhet fillojnë që nga dogonat e deri te deponim duke u mbështetur në gjitha ato obligime që obligojnë këtë rast këtë agjencion dhe tjera. Ajo që është tjetër mendoj që shpesh në për portale dhe në media po të quhen oligarket, unë do t'i quhen këtë rast njerëzit e fortë. Ne duhet të shohemi se kush qëndron prapa këtyre. Qëndrojnë disa fuqi politike, disa fuqi të njerëzve të fuqishëm në vend, të cilët e kanë pruni gjendjet e tillë dhe fatkeqësisht unë jam i bindur dhe po ty mundesh më thos si do të jetë ajo adresoje sukur kryshevi që vetë nga njerë bëfaktoj, nuk mundem të faktoj, se në organet që duhet të faktojnë, po ne jemi të bindur që njerëzit e fortë, njerëzit e pushtetit qëndrojnë prapa gjithë këti monopoli, kësaj gjendje negative që është krijuar për interesa përfituese. Faleminderit. Zoti kryeshef, keni 1 minutë e 20 sekonda. Atëherë të përmbledh shkurt. Lidhur me ato që përmendi deputeti sa i përket monopolin, vetëm duhet ju garantoj deputet edhe qytetarëve gjithë dhe se asnjëherë s'ka ndodhur për politikës flas, as deputet, as ministra, as zëvendës ministra, as zëvendës kryeministra, por edhe kryeministra që të rrasin për monopolet ndryshme. Kërkesa e tyre gjithherë ka qenë kërkesa për punë dhe kërkesa për angazhim dhe kërkesa për punë, por asnjëherë me të mbështetje. Sa i përket gjëra tjera, kontrollet e gjitha ato të cilat bëhen nga inspektorët e agjencisë, sidomos ato produktet ushqimore dhe që importohen, por edhe brenda që prodhohen nga ana prodhuesve tonë, janë produkte të cilat kontrollohen dhe të cilat monitorohen. Dua prapë të ritheksoj se industria ushqimore në Kosovë është industri model. Industria ushqimore në Kosovë është në faza zhvillimit çka është të zaventësuar produktet të cilat vijnë nga importi. Sidomos produktet e qumshtit, por edhe produktet tjera të cilat janë duke u bërë konkurrent me sigurinë, me cilësinë dhe me ofrimin të cilin janë duke ofruar qytetarët dhe konsumatorët tonë. Të masat mbrojtëse, secili është i obliguar që brenda tij të aplikojë masat e vet kontrollit. Ne edhe në shtëpitë tona, ne nganjëherë edhe mund ta ndodhë dhe jemi të obliguar. Asnjëherë nuk është shteti më fshi shtëpitë tona brenda familjes. Kështu që edhe tek operatorët e biznesit janë të obliguar të respektojnë masat e vetë kontroll dhe të ndërmarrin veprimet e nevojshme brenda institucionit. Faleminderit shumë, edhe unë njëherë ju falenderoj juve shumë që gjetet kohë të vini të bisedojnë drejt për drejt nga studia Koha Vizionit për problemin më shqetësues në Kosovë për momentin, pra ushqimin, sigurinë e ushqimit në Kosovë. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kaq ishte sa i përket debatet për sigurinë e ushqimit në Kosovë. Faleminderit për momentin dhe natën e mirë.